Okej, pashim, punë të mbarë, faleminderit. Pako tjetër temo. Të ma futi kush dorën mu? E hangra. Por si to çizme të ky haul. Regjia, regjia, ju lutem. Erdhi Temu haul. Super gjana, si çdo herë. Kam 3 javë pa dalë për shtëpi, kështu që sot është dita më në fund. Për një jena në disponim. Qa s'ka? Këtu kena. Është çantë. Yes. Në fakt nuk jam fan se çantash, nuk i përdori shumë, nuk më pëlqejnë. Edhe thjesht këtu në Tiranë normalisht me fut iPadin e këto. Është kjo çanta. Edhe me çfarë fjala më shkova me veshjen sot. Më pëlqen shumë, edhe këtë në fakt e kam prej Temus. Ka nice, me shumë hapësirë, këtë pouchin për make-up. Një gjë që nuk pëlqen është fakti që s'ka patent, po ka vetëm një pull. Real më duket materiali mirë, gjithsesi nuk jam ekspert e çantash. Nuk ka se më pëlqej, nuk ka se jam fanse. Qa kam këto? Atëherë, ka slicer cup, edhe fix dje që kam blit 2 kg lule shtrydhe. Se du me fillu një dietë anti-inflamatore, sepse ndihem shumë bloated. Është kjo kupa, do me thënë, i ven këta këto, edhe tak, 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 e fut lule shtrydhen edhe të prehet edhe të del në gotë e prejme. Mund të jetë edhe për moll. Nëse për ju që nuk e dini, unë vdes mas frutave, unë jetoj me fruta dhe kjo është arsye pse unë kam një lëkurë shumë të shëndetshme, ndoshta edhe Dermolife-it, po që do. Jo huq me merita Dermolife-it, po hajt. Kam 3 javë që nuk ha asnjë gjë të keqe. Ju betohem që një sekund nuk ka shku mendja për kurrgjë. E që t'amlave. Aty është luftë e përditshme. A mani mend këtë dashnin që rrinim kërkoni të ankuan se ku e kam marrë? Me çantë, si ajo, vetëm se është e zezë. Dhe thosha se si më duket si ma e vogël yje? Nëse mirë, po e shkreta ndoshta ka qenë edhe kjo ma e vogël, po e kam shpartallu vet. Mundem me rregullu këtë kandin kështu se mos dal krejt si idiota. Unë e nxjerrë vetin keq, besoj e dini tanë. Tonë tjerë lon filtra, unë ndërkohë, oh. Si që shihni, jena në një temë bezhërore dhe çapa dhe klep çarçafit, bile dje i ndrova, mundësisht. E me zemër që me shkume. Oh, keni me po të haulet e tjera. Se nuk i dihet, ndoshta mes palesh në kry. Si më duket si me kenë mystery box. Oh, këtu më duket kam porosit një make-up. Oh my God. Was ist das? Dhe kam marrë me e provu për ju. Edhe pse në që se më pëlqen realisht do edhe për vete. A jena? Nuk e kam qejf me kaq shumë, shumë, shumë pigment. Oh my. Oh. U duk ka kështu si kremoz. Një sa mirë shpërndahet i herë. S'po dija me e hënë sot këtë videon, a me hënë kohë reale, si asë një video tjetër. This is real, this is me, I'm exactly where I'm supposed to be now. A thu me kalu të pardyshja, ja? Kalojmë të pardyshi! Mas kalojmë të pardyshi. Këta do i hallin një mas një.